Unë jam më shumë i tërhequr ndaj vajzave të shkurta, flokë të zeza, jo shumë të gjata. Edhe dua edhe unë që të jetë pak me forma. Nuk ka nevojë që të jetë shumë skinny, thjesht të ketë elegancën e tyre. Po nëse ka, për shembull, ku ta di unë, tul. Apo thjesht nuk hyn preferenca? Për mua më shumë është silueta se sa është a ka tul apo ka kocka, ke parasysh? Nuk e di a jam i qartë. Po, silueta. Kuptova, pamja. Për shembull, nëse duket Format. Bravo, bravo. Nëse ka dritë mbrapa dhe ti sheh vetëm hijen e saj. Ti do të ketë hire femërore, që ta thënë më shqip. Edhe, do më thënë, kështu dua një gocë që mua më ka qef, do më thënë që më do mua për mua, se zakonisht çunat kanë qef Po flasim për estetik, po flasim Jo, për nuk tham pamje. vetëm estetik, ai tha edhe Okej, vazhdo, Pra, vazhdo. unë i thash të dyja, ti e le çik pezull. Po, një gocë serioze që nuk ka atë në mendjen që shiko, të shkoj si të shkoj. Të shkoj si të shkoj është qasje e gabuar, se nëse ti thua të shkoj si të shkoj, apo i bie që ti e hapur që të ndaheni në moment që ka një problem, edhe nëse ti ndahesh direkt se ka një problem, ajo është.